Vllaznia e futsalës është ndalur në gjysmëfinalet e kampionatit kombëtar. Ekipi Shkodran në ndeshjen e dy gjysmëfinale përballë Tiranës mori një barazim 5-5 në kohën e rregullt të shtesë, por gaboi tek penaltit, aty ku Tirana fitoi me shifrat 0-2, duke kaluar më pas në finale. Pas ndeshjes trajneri i Qibluve Bojer Celufaj u shpreh kënaqur për lojën e skuadrës së tij për shkak të mungesave. Faktën isha i kënaqur me këtë lojën e sot, më disha shumë mirë se djem kanë më pas kanë më luajtur në këtë mënyrë. Edhe e tregoj edhe vetë dhe po ato vetë. Na kena posi, dini shumë njerë që kena posi mungesa shumë edhe me 5 vetë është e fësirë më përbalu Tirana me një ekipi kompletu me në tëna aspekte si fizikë edhe taktikë. O një miknoqen aty ku kena menu me shku objektivet janë realizu të PO-pje. Të thëmë drejten, e kena përgadit neshen në maksimum edhe kena pas shumë besim që do e fitoheshin këtë neshen. Sepse duke u bazu të rezultati neshes parë, që i ka kenë shumë shgënjus, po ta shikosh në pamjet parë nga që e shumë i thellë, por e kam deklaru edhe para neshes që i ka kenë një rezultat që sante do të regojmë që i ka kenë rasi. Edhe na vjen ke shumë keq, sidomos edhe për pranishme që ishin, që kishin mund shkallë dhe paladit sportit, por tash na komet urojmë që të shpërblemë edhe me titullin kampion vitin tjetër. Ndeshja dy gjysmëfinale prodhoi shumë emocione tekse u ndoq nga një numër i konsiderueshëm i tifozërisë shkodrane.